Albanians are the closest to us. Shqiptarët janë të afërt me ne në shumë aspekte nga ana historike, etnike dhe gjeografike dhe është kënaqësi dhe nder për ne të jemi këtu dhe të sjellim 20.000 vaksina për të mbështetur vaksinimin e popullit shqiptar. Greqia po shpërndan vaksina në bazë dhe të mekanizmit COVAX dhe nëse do të kemi një mundësi do të shpërndajmë të tjera doza në të ardhmen. Nesër do të shkojmë në Maqedoninë e Veriut për të dorëzuar 20.000 dozat e vaksinës.